Zakonisht, fjalimet fillojnë me shkënaqësi e veçantë që jam këtu. Po, në fakt, sot është vërtet kënaqësi për një arsye të thjesht që për herë të parë çështja e dhunës ndaj grave dhe vajzave adresohet si një problem jo vetëm i grave dhe vajzave, dhe për herë të parë kjo çështje shikohet në aspektin e detyrimit të burrave dhe djemve për të përfshirë në një betejë që nuk është betejë e viktimave të dhunës, por është betejë e të gjithë atyre që kanë detyrimin të bëhen bashkë për ta penguar dhe për ta ndaluar dhunën. Stafi im më kishte vënë në dispozicion shumë raportet, të në drejtën, me shumë detaje për këtë konferencë dhe me shumë këshilla dhe sugjerime për ato që duhet thënë. Gjëra që kanë të bëjnë me angazhimin e qeverisë për forcimin e mekanizmëve mbështetës për gratë e përballura me dhunën familje, për nënvizimin me patjetër të rëndësisë që ne po japim bashkërendimit punës, për të referuar rastet e dhunës në marrëdhënie familjare, sigurisht me synimin e dhënies një ndihme imediate për viktimat e dhunës. Më këshilluan dhe që të përmend, dhe sigurisht që vlen për të përmendur, që ne do të jemi këmbgulës derisa të vëmë realisht në shërbim grave dhe vajzave në nevojë dhe viktimat dhunës ndihmën ligjore falas. Ajo çfarë unë konstatoj posaçërisht rëndësishme nga raportet dhe dua ta theksoj është puna cilën ne jemi shumë përkushtuar ta çojmë përpara për të bërë efektiv sistemin e integrimit të viktimave të dhunës, veçanërisht dhunës familje, me anë të programeve të formimit profesional dhe punësimit, ashtu dhe me anë të mbështetjes me shërbime sociale. Ministri preku një element të politikës sonë të re të ndihmës ekonomike që është në diskutim dhe që ka të bëjë me një ndryshim rrënjësor në fakt të raporteve mes shtetit dhe familjes në ndihmë ekonomike. Ky element është, ne besojmë, një element që mund t'i japë vetë ndihmës ekonomike atë vlerë që ajo sado e pakët në shumë e humbet rrugës për shkak të shpërdorimit saj nga krye familjarë të papunë dhe të dëshpëruar që e përdori këtë ndihmë për alkol apo që e shpërdorojnë të ndihmë për bigjos. Plagë këto të një pjese të shoqërisë që për shkak të papunësisë, për shkak të varfërisë është lehtësisht e prekshme prej tyre. Kalimi i ndihmës ekonomike si përgjegjësi e gruas në familje, ne besojmë se jo vetëm do të rris efektshmërinë në përdorimin e kësaj ndihme në funksion të ushqimit familjes, por do të rris edhe peshën e përgjegjësisë në familje të gruas në sytë e burrit. Gjitha këto në fakt janë sfidat më dha dhe janë trashëguara jo në kuptimin nga një qeveri apo nga disa qeveri, por në shumë vite. Dhe
Përgjigja për to është një punë sa më gjithë përfshirëse dhe koordinuar, sepse në këtë punë asnjë qeveri nuk mund ta fitojë dot sfidën vetëm dhe është e pamundur që institucionet e ngarkuara me përgjegjësinë për të përballur me këtë sfidë të mund t'ia dalin në rast se shoqëria nuk përfshihet në përpjekjen e përbashkët për të përballur me një fenomen të trashëguar dhe fatkeqësisht të rënjosur në një zonë të kulturës sonë të bashkëjetesës. Dhe nga ana tjetër ky bashkëpunim nuk duhet dhe ne nuk do ta kufizojmë vetëm me projekte që lidhen me parandalimin e dhunës apo riintegrimin e grave dhe vajzave që përballen me dhunën, sa do të rëndësishme dhe cilësore të jenë vetvete këto projekte, por do të bëjmë çmos ta mbështesim duke krijuar grupe dhe mekanizma që lobojnë për barazinë gjinore, për te dallimeve partijake, për te dasive natyrës mentaliteteve dhe edhe mes komuniteteve. Dhe në këtë aspekt unë kam vërtet kënaqësi dhe falenderoj zonjën Vokshi që është këtu e pranishme, sepse ky bashkim në një tryez është në fakt mesazhi i duhur për t'i adresuar shoqërisë një shqetësim që kapërcen në mënyrën më kuptim plot çdo lloj ndarje apo dhe dasie të natyrës shpeshherë shumë shqetësuese mes kampeve politike. Dhe kur flasim për barazi gjinore, sigurisht është e lehtë të thuhet, është shumë e vështirë të bëhet, por fillon nga marrja e përgjegjësisë në nivelin më të lartë përfaqësimit për të garantuar sa më shumë progres në vendosjen e një ekuilibri në përfaqësimin politik mes burrave dhe grave, gjë që fatmirësisht e vërteta është po ndodh në Shqipëri, ndërkohë që sigurisht nuk mbaron këtu, por vazhdon në të gjitha nivellet e qeverisjes, në të gjitha institucionet, duke krijuar një presion të brendshëm, jo thjesht nga lart poshtë, por një presion horizontal të përhershëm mbi çdo institucion dhe jo vetëm institucion shtetëror, po edhe kompani private përsa i përket nevojës për t'u qasur këtij problemi jo si bamirësi dhe as si mirësi, por si një nevojë strategjike për mirë funksionimin e institucionit apo të kompanisë. Unë jam shumë krenar që ne kemi sot një qeveri me pjesëmarrjen më të lartë ndonjëherë të grave, një qeveri që zë një vend shumë lartë në tabelën e klasifikimit dhe mes vendeve të Europës përsa i përket raportit mes burrave dhe grave në përbërjen e vetë, por kjo është vetëm maja e një icebergu që në fakt sa më poshtë shkosh aq më pak e reflekton këtë moment me shkëlqim në majën e vetë. Dhe kjo është sfidë e përbashkët. Ashtu si kundër e shikoj me shumë respekt atë që gratë parlamentare kanë bërë së fundi, duke dhënë jetë një koalicioni përtej partijak brënda për brënda parlamentit, në funksion të bashkërendimit të forcave dhe të ideve për quar për para një proces që në vetvete nuk është një angazhim thjesht dhe vetëm për të marrë në mbrojtje gra dhe vajza të tjera,
apo nga njerë dhe vetën e vetë në atë loj arene, së të thoja burrore, të thoja mashkullore, që është dhe hamë keqë. Por, edhe për të krijuar një pikë graviteti që të rrejë vëmëndjen, lidur me, jo vetëm nevojën, por dhe me cilësin e re që sjell prania e grave dhe vajzave në çfarë do lloj institucioni dhe në çfarë do lloj aktivitetit përbashkët të gjendjes njerëzore. Kjo është një fushat e re, edhe për faktin se vetë Kombet e Bashkuara janë qasur problemit dhunës ndaj gravat e vajzave në një formë të re, duke pranuar më në fund se zgjidhjet nuk mund të kërkohen brenda grupeve në nevojë. Zgjidhjet duhet të kërkohen tek pjesa tjetër e shoqërisë që nuk mund të bashkëtojë në indiferencë me këto grupe në nevojë. Zgjidhjet nuk mund të kërkohen në konferenca dhe në takime me viktimat e dhunës, por me siguri mund të gjenden në aktivitete të llojeve të ndryshme me ata të cilët kanë nevojë të njihen me këtë fenomen dhe kanë nevojë të kuptojnë pse është e rëndësishme për ta të paprekurit nga dhuna ndaj grave dhe vajzave që t'japi kontributin e tyre për ta parandaluar këtë përshkallëzimin e këtij fenomeni dhe pastaj për të filluar për të ulur nivelet shqetësuese që në fakt ka sot në Shqipëri ky fenomen. Kjo fushatë e organizuar nën udhërrëfimin e Kombeve të Bashkuara zgjat deri në ditën ndërkombëtare drejtat e njerëzit dhe mesazhi shumë i qartë. Është shumë i qartë. Çdo formë dhune ndaj grave dhe vajzave është tek e fundit një shkelje hapur e drejtave të njerëzit. Dhe pa arritur të mbrojmë këtë ide dhe pa u siguruar që e gjithë shoqëria të vetëdijsohet për drejtat e grave dhe të vajzave si drejta të njerëzit, përpjekja jonë e përbashkët për të ndërtuar një vend të denj për gjeneratat e tjera realisht rrezikon shumë të mbetet vetëm retorik dhe të rezultojë në fund tërësisht e padobishme. Ndaj ne jemi të angazhuar, por gjithë bashku duhet të angazhohemi maksimalisht që t'i përgjigjemi një sfide që përsëris është një sfidë për ne shqiptarët shumë më e gjerë dhe komplekse se sa që mund tjetë për shumë kënd tjetër, sepse lidhet me një trashëgimi të rënd jo të disa viteve më parë, as disa dekadave më parë, po dhe të shekujve më parë. Një trashëgimi cilën periuda e diktaturës u mundua ta zhbënte, por pikërisht pse mekanizmat e zhbërjes ishin goxha të dhunshëm, ja ku e gjejmë përsëri përpara, gjithmonë më të rënduar vit pas viti fatkeqësisht. Ka shumë fusha në të cilat Shqipëria mund të konsideroj progres. Por në këtë aspekt fatkeqësisht ka vetëm regres. Kjo është e vërteta. Dhe ato ndryshime dhe kapërcime që ne sjellim nga lart poshtë, qoftë duke rritur praninë e grave dhe të vajzave në qeveri, në parlament, apo në nivellet e larta të përfaqësimit, rrezikojnë të mbeten kozmetike në rast se ne të parët nuk kuptojmë që kjo sfidë
ka lidhje me përpjekjen që duhet zhvilluar tek rrënjët. Ka lidhje me përpjekjen që duhet zhvilluar tek gjithë trungu i kësaj trashëgimie që vjen nga shumë vite dhe që sot mund të preket me sy në shumë realitete jo urbane të Shqipërisë, por edhe në shumë realitete brenda për brenda zonave urbane të Shqipërisë. Nuk dua të zgjatem shumë, dua vetëm të shtoj diçka që më ka bërë përshtypje të veçantë duke u përpjekur që të përgatitem për këtë takim, lidhur me një punim të titulluar Askush nuk ta dëgjon zërin, që sillte në mënyrë shumë kumbuese në fakt zërin e mbytur në heshtjen e frikës, në heshtjen e sedrës, prej sedrës, zërin e mbytur edhe pse dëshira për të revoltuar haptazi ishte shumë e madhe, dhe që fakt për bërë një thirrje për ndërgjegjen në radhë parë të çdo burri dhe çdo djali, jo për ndërgjegjen e viktimave që nuk flasin, dhe as për ndërgjegjen e shumë kujt që bie pre e kësaj dhune dhe preferon më mirë të hesht, sepse sado kundër kësaj dhune, sado refuzus ndaj këtij botkuptimi tradicional që e prodhon dhe e legjitimon rëndom këtë dhunë, përsëri kjo nuk mjafton. Dhe jo vetëm nuk mjafton, por në mënyrë apo një tjetër, kjo na bën të gjithëve bashkëfajtor. Kjo i bën të gjithë burrat dhe djemt bashkëfajtor. Për të mos thënë bashkëpunëtor në distancë të dhunuesve, me heshtjen dhe me refuzimin për të bërë diçka. Dhe gjithkush mund të bëjë diçka. Në këtë aspekt është me shumë vlerë ky aktivitet i shtrirë në shumë ditë. Në këtë aspekt është me shumë vlerë që pikrisht në këtë aktivitet të dalë qartë nevoja për ta shtrirë betejën me dhunën ndaj grave dhe vajzave të kërcënuara nga dhuna e mundshme për shkak faktorë social e kulturor, në krijimin e koalicioneve politike, shoqërore, ekonomike dhe kulturore që janë domosdoshëm kundër këtij fenomeni, që na vënë fund-fundit gjithë përpara një zgjedhje shumë të qartë, botës sprapambetur, shoqërive patriarkale, cilat ne e di mirë çfarë janë dhe çfarë prodhojnë, dhe botës zhvilluar, ku barazia gjinore nuk është në asnjë mënyrë dhe në asnjë formë shpreha e një zemërgjërsie të burrave ndaj grave, po është vetë motori i zhvillimit. Dhe do të mbyll me një fakt. Një fakt që fillon që nga familjet dhe shtrihet deri te shtetet. Nuk është e rastit, përkundrazi, është plotësisht domethënëse që aty ku ka ekonomi të fortë, ka barazi gjinore të fortë. Aty ku ka zhvillim ekonomik dhe social, ka jo vetëm barazi gjinore të fortë, po ka një grua të fortë si rol
dhe si prezencë në hapësirën e vendimmarrjes. Dhe me ne shqiptarët ka pasur historikisht një problem. Një problem që më bukur se gjithkush e ka thënë poeti, burrat ndën e hije, lozin ku vendojnë, pika që subije se nga gratë rojnë. Dhe burrat e kanë ditur dhe din këtë. Dhe këtu ka shumë gra që e din po ashtu, që janë ato që komandojnë në vendime dhe rëndësishme për familjen dhe për mbarvajtjen e punëve të shtëpisë. Ndërkohë që burrat e kanë dorëzuar komandën në këtë aspekt sepse pëlqejnë të rrinë nën hije dhe të lozin dhe të kuvendojnë. Por kjo nuk, jo vetëm nuk mjafton, po pikërisht këtu është edhe besoj unë korniza e diskriminimit që duhet thyer. Dhe sigurisht fjalët nuk e thyen kornizën, veprimet e thyen kornizën, por besoj që fjalët e duhura janë gjithmonë një ogur i mirë për të pritur veprimet e duhura. Faleminderit.